Tri copa dajt mi kanë falë 1964. Kush ka kanë bo dajt e mirë, bre, se gjithë i kanë kesh? Ja, unë asë një muj nuk na jet nër 600 euro. Po shteti në ndihmon. Unë e falenderoj shtetin. Që të na një Tonë kanë qenë me mua me dalë. Po, që të na sër. Se delja ka një erë, ka një aromë, unë e du, po ti se don. Ti pytyra vecës, ata janë baba e delja. Qysh po kalon apo lodhesh? Mirë, mirë. Shefqeti tha që ta kum pa ajrin për Unë e dele. falenderoj si ma din, e falenderoj shumë. E ti që sa ku mirësh me? Unë merrna prej 7 vite. 7 vjet. 7 vite. Po, 7 vjet. I 7 vjete, 7 vjete. Si gjallë Me dele. 69 vjet i kam, që 62 vjet. E ki trashëgimia vetë. Trashëgimi, trashëgimi dhe dashni ndaj tyne. Dashni. Po, edhe fitim po, edhe fitim po. Veç ma shumë edhe i du. Po. Sa është e vështirë? E vështirë u bëll, është mi ru, është mi majt, është, po shteti në ndihmon. Që 10 vite këne ose më shumë, shtepi shtetit kem të ardhme. Unë e falenderoj shtetin. Unë e falenderoj shtetin. Që të na një Tonë kanë qenë me mua me dalë. Po, që të na sër. A të qetë Respektoj kjo? kanë shumë. Allah, po. Respektoj kanë shumë. A, doj. Që ta unë. E kashtu të pytë mos më nimu shteta, e shkon e vështirë. Unë apet i kisha majt, po që të numri Ky ka mojtë për pa një mu 150 shteti? unë nuk kisha mujt mi majt, në qitë kohë. Po, për në një më shteti, moj 150, 170, në 170 nuk vi. 300 i ka Po, me po, e so kinja ja. E sa e ke nis në fillim? Tri copa dajt mi kanë falë 1964. Dajt mi kanë falë. Ti kanë po. Pej 64-ës, pyete këtë që tradhtonin Isuf Smajl Thirna Muhaxherium mbiemnin na pa dele s'kemi mbet. Pej 64-ës. E prej kushit ka kanë bo dajt e mirë, bre, se gjithë i kanë kesh? Ja, unë i kom pas dajt e mirë dhe i kom të mirë. Edhe i kom të mirë. A dajt mi kanë falë 1964. Mjashti i Unë jam lopsi, 57, mjashti i lopsi me pare, sa pi vjen? qysh me pare. Ti kanë falë dhe dela, thu. Po mi kanë falë dajt, po të një kum shtu, po unë i falenderoj dajt. E, Qëto, qëto. I përshëndesëm, Ja, i përshëndesëm, dajt mi kanë falë, dajt mi kanë falë. Sa po kushton një me shi? Po e 250, 300 që të sillet. Sillet. Nër 200 s'ki kur gjama. 200, 250 dhe në 300. Cili është një mesazh që do me përcjell e sidomos për këta të rit që nuk dojnë as erën jauni. Unë kisha dhënë mesazh, po kur që ky rrethi jam i e din se unë i kom dy djem met, dy vllazë, si na dy vllazët punojnë me dele. Kurse dytë na kanë ik, çka do me thonë tri vjet tjera. Kur po flas për rreth temin si na njohin mu si blektor i vjetër, kur të mit më kanë ik, unë nuk po di çka me thonë. Unë me mujt të mit i kisha nal. Më kupton? Po dyti kom jashtë, na me një vlla jem artak, dyti mi vjetru, jemi lo, sa e shtym një vjet, dy vjet, veç jemi lo. Kurbeti vëlla po na i merr shumë. Bëj na i mur tonë, Se? na i mur tonë. Edhe nuk ka që i presim bre me pare me të pyet koq. Po jo po se i presin, po një jetë ma e lehtë pju duket, nuk po një një erë dele, erë, se delja ka një erë, ka një aromë, unë e du, po ti se don. Qëtu është puna. Vëlla veç Edhe po ma një pun- vend pune po vi, një pak të mirë, pjanise. Ja, valla s'ja nis. Valla ja nise. Pasha besën s'ja nis. Jo, ja, se Veç nëse më bjen pak larg më thu se ja Që tash me nise. qunë shtall, ti Jo, ik nuk e për kam- shtallë. Jo, nuk e kam safety. Unë me qëtë punë merrna. Po ti me qitë punë rren një orë, e pyet një blektor, e pyet një bujk, a mo me punu në shtallë është problem të dele. Punëtora ki se bo vështirë Ja, dhe ja, punëtor kur me na punëtor s'kemi marrë, na vish me vlla. A ja beson punën punëtorit? Si vet? Me pas që ky që vjetone, Po. që ti ja besoj krejt. Pra që ti ose dikuj tjetër nuk mund ja besoj se e du shumë, nuk më bën rahat, nuk më bën rahat. Edhe nuk mojmë na me 300 dele, 400 me pas punëtor. Qaj njeri si i ka deri në 200 dele, është dy vetë, s'bën me marrë punëtor. Si është dy antar, a dy si merren. Amo me 300, 400 e preferoj në ta lyp një punëtor, po s'unë e gjonis. Vish je keq. Ja, po më tregon pak nga pse nuk e zgjodhe ti gurbetin? Çka të nali? Una? Po. Po e kom desh për motrën, për vajzën jam, janë dash motrën, po të them, e kom desh këtë punë, e kom desh. Unë kom punu në gurbet pak, po i po i lidhën tu apet, se kom punu në Ke ka desh shkurt e shqip me shu vendin kor. Kur vend, jo për vend më së më pyeta, ne me shoqen, jo ka dek puna e saj punës si më dalë jashtë, tash ditën e kam. A ti po bëj pak shaka, se më nin dikush më vje keq. Ja e mot qështu, qështu, është e vërtetë, i dom, i dom. Pra, 170 vend nuk marrin për dashni, marrin për fitim. Po unë e falenderoj edhe herë shtetin, Po. pa marrë parasysh cila parti është. Po. Në blegtori, në bujqësi, na ka nimu për, për mendim të emin. Po, Çka po, thet ai tjetrin Suhare ka i Ravecit, ty pyety Ravecit se ata janë baba e dele. Për zëreni Raveci, ata janë babë, na, me, me 200 dele na s'kemë, dhe në pak kemë. E ata janë, e kom një shok, si i dho mesazh e falenderoj një Rifat Canzibaj, që ai njeri që 20 vjet mu delet e mia mi merr në bjesh share që ti ku po duken, mos me kone edhe ai. Unë që ka gatë me qëto dele se kësha qu. E falenderoj ato, familjen e tij, vllazët e tij. Sa ai më ka ndihmu mu, sa më ka ndihmu shteti. Rifat Canziba me Nehat I Canziba. përshëndesim edhe ata. Edhe unë pi përshëndeti kështu me los zemrës, se ata më kanë ndihmu shumë. Edhe kum shku dej që du pa i hjek. Kjo punë shumë e mirë, ja shehorin edhe është një farë kapitali i madh, hoxha. Nuk është pa fitim. Ka tarna. Ka tarna, po tritë s'po na donë. So arrin tash po të pyes për afërsisht me nxjerr mujin. Për afërsisht. Mujin, na s'po di jep- Shifra të sakta. Po jo për para unë po të tregoj. Na i kemi 170 dele. Na me vlla jem artak, dam jem po që 10 vjet punojmë bashkë me tu. As një muj nuk na jet nër 600 euro. A di ato, ato dyve, jo njonit, po dyve me 170 euro, as një muj nuk na jet nër 600 euro. Nashta jet pak në herë, po nashta edhe e kalon. Veç minimum, jo që kjo, kush do me tregu të vërtetën, kush s'don, thuj çka dush. Unë 600 euro sot 70 vjet s'më merr kërkush me punu. Po as para 10 vjetë si më shku, kum pajtu me çato. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe juve, Kënaqësi jemi që e bënëm Ju këtë bisedë. falenderojmë edhe juve si keni ardhur me na vizitua me na pa. Tri copa dajt më kanë falë 1964. Kush ka kanë bo dojt e mirë bre se gjithë i kanë Ja, kesh. ja, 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 unë as një muj nuk na jet nër 600 euro. Po shteti na ndihmon. Unë e falenderoj shtetin. Që të na një Tonë kanë qenë me mua me dalë. Po, që të na sër. Se delja ka një erë, ka një aromë, unë e du, po ti se don. Ty pyety Ravecit se ata janë baba e dele. Qysh po kalon apo lodhesh? Mirë, mirë. Shefqeti tha që ta kum pa ajrin për Unë e dele. falenderoj si ma din, e falenderoj shumë. E ti që sa ku mirësh me Unë merrna prej 7 vite. 7 vjet. 7 vite. Po, po, 7 vjet. 7 7 vjete, 7 vjete. Si gjallë Me dele. 69 vjet i kam, që 62 vjet. E ki trashëgimi a vete? Trashëgimi, trashëgimi dhe dashni ndaj tyre. Dashni. Po, edhe fitim po, edhe fitim po. Veç ma shumë edhe i du. Po. Sa është e vështirë? E vështirë o bëll, është mi ru, është mi majt, është, po shteti na ndihmon. Që 10 vite këne ose më shumë, shteti shtetit kem të ardhme. Unë e falenderoj shtetin. Unë e falenderoj shtetin. Që të na një Tonë kanë qenë me mua me dalë. Po, që të na sër. A të qetë Respektoj kjo? kanë shumë. Allah, po. Të respektoj kanë shumë. A, të oj. Si ta unë. E kashtu të pytë mos më nimu shteta, e shkon e vështirë. Unë apet i kisha majt, po që të numri Ky ka mojtë për 150 pa një vend, shteti. unë nuk kisha mujt me majt.